Jonada Avdia, 7-vjeçare që u vra një ditë më parë nga i gomone në plazhin e Potamit në Imar, u bërcoll pas ditën e së mërkurës për në banesën e fundit. Mes lotësh dhe dhimbjesh, miq, të afërm dhe familjar të familjes Avdia i dhan vogulushes lamtumirën. Në shtëpinë së Midrës u bashkuan për ngushëllim edhe qytetarë që ndjen dhimbjen e kësaj tragjedie të rëndë të familjes Avdia. Jonada 7-vjeçare u vra teksa ajo po notonte në breg të detit. Gomoni e drejtuar nga Ariantase, efektiv policia në Elbasan, goditi vogulushen me pjesën e pasme, ku e ligat e motorit, i shkaktuan asaj vdekjen e menjëhershme. Të shumë dishin dëshmitarët që e pan nga afër këtë tragjedi, të cilët u shprehnë se gjithçka mund të ishte parandaluar, nëse Tase nuk do të bënte një manovër të rrezikshme për të kthyer gomonen. Policia u angazhua për të zbardhur ngjarjen dhe efektivët vunë pranga kolegun e tyre, Ariantasen. Këtë të mërkur, plazhi i Potamit në Imar ishte bosh. Pushuesit dhe turistët e braktisën atë pas tragjedisë. Të vetmet pamje të trishta të bregut të detit ishin shezlongët bosh, ku në një prej tyre qëndronte një kukull e vajzës 7-vjeçare, e cila nuk do të mund të luajë më kurrë me të. Jeta e saj u pren në mes nga pakujdesia. Pakujdesia e cila jo vetëm personale e drejtuesit gomones, por hetimet pritet të nxjerrin edhe të tjera përgjegjësi institucionale. Vrasi nga pakujdesia, kjo është akuza me të cilën do të përballet me drejtësinë Ariantase, drejtuesi gomones që vrau 7-vjeçaren Jonada Avdia të martën. I shefi policisë në Elbasan rrezikon të marrë një maksimum të mundshëm dënimi deri në 5 vite, siç e parashikon kodi penal. Ministria e Brendshme ka zbardhur një dinamik të ngjarjes, ku thotë se Tase ishte me pushime në Himar, ku në gomone ka pasur edhe familjar të tij. Sipas hetimeve, ai ka qenë në kundërshtim me rregullat e qarkullimit ujor, dhe ka futur gomonën në mes të pushuesve, aty ku helikat e motorit i morën jetën së miturës. Manovrat e tij të pakujdesshme sollën edhe tragjedinë e rëndë. Agjencia Bikqyrjes Policore shton se është nisur edhe një hetim më i gjerë për strukturat e policisë, lidhur me përgjegjësi që ata kanë për monitorimin e plazheve, për vendosjen e bovave për pushuesit. Ndërkaq, drejtori i kufirit të Vlorës, shefi sektorit, shefi komisariatit të Himarës, shefi kufirit në Dhërmi dhe shefi i rendit në Himar janë marrë në hetim. Një natë më parë, drejtori i përgjithshëm i policisë Gledis Nano shkarkoi nga detyra 15 punonjës të policisë kufitare të Vlorës, duke shkrirë të gjithë si strukturë. Në anën tjetër, burimet shtojnë se gomonja që Ariantase përdorte, ja kishte marrë një të afërmit të tij, Adhurmit Kushit, i cili rezultoni arrestuar në 2017 për vjedhjen e një makine. Tase, përpara kolegëve që po jetonin, ka deklaruar se është i pajisur me leje për drejtimin e mjeteve lundruese. Kryeministri Edi Rama, duke cilësuar këtë verë si sezonin më të organizuar turistik, shkroi në Twitter edhe për reagimet e shumta të qytetarëve, medias dhe opozitës për ngjarjen tragjike në Vlorë. Shumicën e tyre ai cilësoi reagime për përfitime mizerable. Madhësia e tragjedisë së djeshme në Imar e bën edhe më të madhe se çdo herë tjetër ligësinë e verbër të vampirëve politike mediatik që s'lën plak pa futur gojën e tyre të përdal, duke kërkuar përfitimet e tyre mizerable në shkelje të çdo kodi moral, familjar, kombëtar. Ky është sezoni më i organizuar, më i rregullt dhe më i pastër turistik ndonjëherë, fal punës së palodhur që kemi nisur qysh shtatorin e shkuar. Ishte deri dje dhe sezoni më i qetë më i sigurt, me plazhet publike dhe rrjetin e vërtetuesve të plazhit organizuar si asnjëherë tjetër. Nëpërmjet kësaj tragjedie, Rama foli edhe për vizionin e Shqipërisë turistike dhe numrin e lartë të mjeteve lundruese. Tragjedia e djeshme ka tronditur të madhe të vogël dhe ka krijuar një ndjenjë të rëndë shqetësimi, ndërkohë që policia e shtetit po merr të gjitha masat për të reaguar shumë më fort ndaj sfidës së garantimit të rendit ligjor, jo vetëm në qarkullimin rrugor, por edhe ata ujor. Vizioni i Shqipërisë turistike dhe ambicia që kjo të jetë dekada e kthimit të vendit tonë në kampionin rajonal të turizmit lidhet edhe me rritjen e lartë të mjeteve lundruese dhe sfidën e disiplinimit të tyre, që nuk është një fjalë goje në një vend ku deri dje ato nuk ekzistonin. Berishën dhe Metën, dy liderat e opozitës të cilët reaguan ashpër për vrasjen e 7-vjeçares, kryeministri Rama i cilësoi me shpirt të shëmtuar. Shkarkimi i gjithë trupës së drejtorisë së kufirit Vlorë dhe vendosja e një fokusi të shtuar mbi qarkullimin ujor janë hapat e durë që do të pasojnë nga hapat e tjerë në kushtet ku rritja e përvitshme e numrit të mjeteve lundruese përbën një sfidë të vazhdueshme për të gjithë, sa për qetat e udhëhequra nga nëngrata dhe nga ata me identitet të dyfisht që kërkojnë ta kthejnë këtë vdekje tragjike në motiv lufte politike, jo s'është as e para as e fundit erë, kur një fatkeqësi që trondit shoqërinë e ekspozon shumtinë e pacip të shpirtit të tyre. Uroj edhe njëherë që drejtësia të japë ndëshkimin më ekstrem fajtorit për këtë tragjedi. Partia Demokratike ka reaguar nëpërmjet deputetes Albana Vokshi për tragjedinë në Himar. Ajo ka kërkuar nga kryeministri Rama që të shkarkojë ministrat përgjegjës të lidhur me ngjarjen. Por prej dy ditësh tashmë Edi Rama, pavarësisht se vogulushen e vrau me skaf komisari i shtetit,
në një vend në të cilin kur nuk mund dhe nuk duhet të ndodhte, në vend që të kërkoj një mi herë ndjes, të shkarkoj me një herë ministrat e ti të papërgjeshëm, vërsulet, arrogant, frikacak e gojshturur, duke akuzuar kundërshtarët politik dhe mediat me epitete që janë të denja vetëm për të, me të cilat a i vetëm sa nxjerr veten e ti, zbuluar për papërgjeshmërin e plot, dështimin e ti total në vrasjen tragjike të Jonadës nga komisari i ti skafist. Me këtë rast, Partia Demokratike deklaron se tragedia që i mori jetën vogëlushes Jonada Avdia, dje në plazhin e Himarës, nuk është përgjegjësi vetëm e një njeriu, nuk është përgjegjësi vetëm e krye policit Arjan Tase. Vokshi listoje dhe institucionet të cilët janë të lidhura direkt me ngjarjen ku humbi jetën 7-vjeçarja. Ministria e Brendshme me strukturat e saj të varësisë policore janë përgjegjësit kryesor për ngjarjen tragjike në Bregdet. Prania e mjeteve lundruese, shumë afër bregut apo ngjitur me plazhet, është pa përgjegjshmëri totale, ka kaluar dhe vazhdon të kaloj pa vëmendje e më së shumti pa ndëshkim. Ministria e Mbrojtjes është një tjetër institucion përgjegjës që nëpërmjet rojes bregdetare nuk ka evidentuar qarkullimin e një mjeti lundrues me fuqi të lartë, 600 kubik. Po ashtu, Ministria e Infrastrukturës, Drejtoria Detare në varësi të saj, nuk ka kryer verifikimin për madhësin dhe fuqin motorike të mjetit në bastë të cilave përcaktohet dhe hapsira ujore, ku mjetet mund të qarkullojnë. Vokshi u bëri thirrje qytetarëve që të jenë në orën 19 të bashkohen protestës së thirrur nga shoqëria civile. Kreu i Partisë së Lirë, Ilir Meta, gjatë një takimi me fermerët në Fier, i është kundërpërgjigjur sulmit të kryeministit Rama, i cili i konsideroi rivalet e tij si vampir politik. I pyetur për tragjedinë në Himar, Meta tha se Rama po përpiqet të bëjë viktimën, si në rastin me Klodian Rashën. Lidhur me zotrin, ju e dini që të gjithë atyre që kanë probleme si ai në këtë stin në pak të ngrohtë, u rëndohen edhe më shumë problemet e shëndetit, me atë kohë e mjekimit detyruar po afron, është shumë e shpejtë. Ajo që mund të them është se Shqipëria është në gjendje emergjence, shteti ka rënë në çdo aspekt, në çdo drejtim, ka falimentuar, pikërisht për shkak të një kryeministi diletant që u bë 10 vjet, që bën eksperimente kundër shqiptarëve, kundër shtetit, dhe që pothuajse ka falimentuar gjithçka, që nga siguria dhe rendi publik e bujqësia që është kaq evidente, është në një gjendje zie, sidomos këtu në zonën tuaj, që është edhe hambari i vendit ton. Meta u shpreh se në Shqipëri nuk ka më siguri dhe rend, dhe kjo sipas tij për shkak të një kryeministri diletant. Po punon çdo ditë kundër gjithë shqiptarëve, shikoni rrogat më të ultat në rajon, shikoni pensionet më të ultat në rajon, shikoni çmimet më të larta kudo, edhe më shumë më tepër se sa në Ukrainë që është në luftë, dhe shikoni një njerëz që do vetëm të shfaqsohet. E kur do shfaqsohet? Mas 10 vjetësh në pushtet, duke kontroluar të gjitha pushtetet në vend në mënyrën më armisore ndaj demokracisë, ndaj të drejtave të njerëzit, një njerëz që nuk ka lënë njerin Shqipëri pa gjobitur, vetëm për të mbajtur njerëzit nën presion dhe nën shantazh. Sot kërkon të bëjë viktimën, sepse autori i këtyre vrasjeve është ai, me arrogancën e tij. Është ai që jep siguri politike dhe garanci për pandushkushmëri të gjithë atyre që sillen në atë mënyrë, siç e kemi parë dje, siç e kemi parë në rastin e të ndjerit të Rasha, siç e kemi parë në shumë raste të tjera, sepse këta bëjnë si të fortë me popullin, se kanë atë, po ama i patju në Elbasan, si rrinin përpara të fortëve, para bandave. Rrinin sus.
Fermerët në vendin tonë thonë se subvencioni i qeverisë për 30.000 lekësh nuk ndihmon në përballimin e kostos së mbjelljes së 1 hektari me gruar. Sipas fermerëve, kostoja 1 hektari gruar arrin 230.000 lekë. Shifër kjo 7 herë më e lartë se subvencioni i dakordsuar nga qeveria. Ata cilësin dhe si një mas të vënuar, pasi kjo sezon është me i vështirë edhe për tregjet globale, shkak i luftës në Ukrainë. Prodhimi i gruar do të nxitej më shumë nëse subvencioni i qeverisë do të ishte së pagu 50.000 lekë për hektar, shprehen fermerët. Kosto totale për një dynim arrin në 23.700, ndërsa për një hektar arrin në 237.000 lekë. Duke e krahasuar subvencionin e qeverisë shqiptare me vendet e rajonit, rezulton me ulta. Në Kosovë një hektar grush subvencionohet me 450 euro, dy fish i Shqipërisë. Statistika zyrtare që tregon se prodhimi i drithërave në vitin 2021 arriti në 134.000 ton, nga të cilat rreth 58.000 ton ishin grur dhe të tjera të misër, tërshër dhe thekër. Në vitin 2020 ishin prodhuar rreth 684.000 ton drithëra. Historikisht prodhimi i grurit në Shqipëri arriti niveli më të lartë të të gjitha korave për 637.000 ton. Në 1988, Shqipëria është rënditur në vendin e 71 në grupin e 120 vendeve të organizatës së ushqimeve dhe bujqësisë, përsa i përket normës së interesit për prodhimin e grurit. Gratë shqiptare po lindin gjithnjëherë me pak fëmijë. Instat publikon shifrat se si indeksi sintetik i fekonditetit ka rënë në 1.32 fëmijë për grua në vitin 2021, nga 1.34 fëmijë në 2020 dhe 1.36 që ishte në vitin 2019. Në vitin 2001, ky tregues ishte 2.1, ndërsa në vitin 1970 ishte mbi 5. Ky raport tregon se 100 gra pritet të rindin 132 fëmijë nga 500 fëmijë që ishte në vitin 1970. Sipas këtyre shifrave, popullsia do të posojë rënje për shkak të lindshmërisë së ulët, ku vlen të theksohet se në Shqipëri numri i bebeve femra po bie në mënyrë të shpejtë. Që të mos ketë rënje të popullsisë, duhet që norma e lindshmërisë të jetë së paku 2.1 fëmijë për grua. Numri i lindjeve të vitit 2021 është mbi 27.000, raporti gjinor në lindje është 107.5. Që tregon se për çdo 100 vajza të lindura, lindin 107 djem. Gjatë periudhës 2011-2021, numri i lindjeve është ulur ndjeshëm, nga rreth 34.000 në 2011 në rreth 27.000 në 2021-shin, ndërsa numri i vdekjeve në vit ka mbetur midis 20.000 dhe 22.000 për periudhën 2011-2019, por ka shënuar rritje në rreth 30.000 vdekje në vitin 2021, indikuar edhe nga efektet e pandemisë COVID-19. Indeksi sintetik i fekonditetit ka rënë nga viti 2011, kur ishte 1.65 fëmijë për grua, në 1.32 në vitin 2021. Pamundësitë ekonomike, synimet për karrierë dhe shtyrja e moshës për martesë po ndikojnë negativisht në rënjen e popullsisë. Takimi i radhës mes kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić pritet të mbahet në javën e 3 të gushtit. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për parim kryeziu ka thënë se kryeministri Kurti në vazhdimsi është shprehur i gatshëm për takimin e radhës, të përgatitur mirë dhe për çështje bilaterale. Ai ka shtuar se janë në komunikim të vazhdueshëm me Bashkimin Evropian dhe nëse do të ketë një takim, ai do të mbahet javën e 3 të këtij muaji. Gatishmërinë për të takuar në Bruksel me presidentin serb Aleksandar Vučić e ka shprehur vetë kreu i qeverisë Albin Kurti të hënën në një konferencë për mediat. Kurti ka thënë se është i gatshëm të takohet në Bruksel kurdo që i thërret zëvendës presidenti i Komisionit Evropian, Josep Borrell. Ndërkaq presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha të martën se do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës së Brukselit që më 18 gusht të mbahet raundi i ri i dialogut me Kosovën, por tha se ai nuk e di se për çfarë tjetër mund të flasim, pasi sipas tij nuk pret asgjë nga ky takim dhe se gjithçka është konsumuar. Në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja, Kurti dhe Vučić janë takuar dy herë dhe të dy takimet nuk kanë sjellë ndonjë rezultat konkret. Takimi i tyre i fundit është zhvilluar në korrik të vitit 2021. Ndërkaq në anën tjetër Bashkimi Evropian ka deklaruar se po ndjek me shqetësim situatën në veri të Kosovës. Vladimir Djukanović, deputeti i Partisë Progresive Serbe në pushtet, partia e presidentit Aleksandar Vučić, ka bërë një deklaratë bombë. Serbia do të detyrohet të nisë denazifikimin e Ballkanit. Një terminologji kjo që Rusia zyrtare promovoi publikisht si arsye për agresionin saj ushtarak kundër Ukrainës. Djukanović theksoi se serbët si viktimat më të mëdha të nazizmit, ndryshe nga fqinjet që i pritën nazistët si çlirimtar, kanë kapacitet për të ndihmuar kudo që dëshiron denazifikimin. Bomba e Djukanović ka kaluar pas një reagim nga qeveria e Kosovës. Sipas lëvizjesve vendosje, deklarata të tilla duhet të dënohen shpejt dhe fuqishëm për shkak se përfaqësojnë zanafillën e mendësisë që shkaktoi invazionin dhe agresionin e provokuar rus në Ukrainë. Enver Dugolli, deputeti i lëvizjes për vendvendosje, tha se rreziku shpërndarjes së konfliktit nga Ukraina në pjesë të tjera të Europës, përfshirë Ballkanin Perëndimor, mund të vijë për shkak të lidhjes Serbi-Rusi. Ministria e Punëve të Jashtme e Malit të Zi vlerësoi se deklarata e deputetit serb Djukanović
është pjesë e politikës së pengimit të Ballkanit në rrugën drejt integrimeve europiane. Ndërkaq, ambasadori i Ukrainës në Serbi Volodymyr Tolkaç, duke komentuar deklaratën e Djukanovic, tha se denazifikimi do të thotë gjenocid. Zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano refuzoi të komentojë deklaratën e Djukanovic, kurse kryetari i bordit ekzekutiv të Akademisë për zhvillimin e demokracisë në Serbi, Balša Bašović, beson se deklarata është një mesazh i sinqertë i regjimit në pushtet në Serbi për synimet e tij ndaj rajonit. Duke konstatuar se i gjithë rajoni po përballet me tensione ndëretnike dhe kombëtare, Bošović beson se bëhet fjalë për narracionin e regjimit të Vučićit. Mjafton një llogaritje e gabuar nga zgjësimi bërthamor. Ishte ky paralajmërimi nga sekretari i përgjithshëm i OKB-s Guterres në hapjet e konferencës për forcimin e traktatit historik të mosprehapjes së armëve bërthamore dhe marrëveshjes 50 vjeçare e kontrollit të armëve. Guterres deklaroi se bota sot më shumë se kur ka nevojë për traktatin e mosprehapjes së armëve bërthamore. Sot lufta e Rusisë në Ukrainë, shoqëruar me referenca shqetësuese për arsenalet bërthamore të Moskës, ka ngjallur frikën për një konfrontim bërthamor. Por dje presidenti rus Vladimir Putin përmes një letre drejtuar konferencës shkruante se nuk mund të ketë fitues në një luftë bërthamore dhe se Rusia është një forcë e përgjegjshme. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken sot u përgjigj duke kritikuar rusët për atë që e quajti tentativë friksimi. Ne kemi zgjedhur të veprojmë me moderim dhe të shmangim veprimet që mund të rrisin padashë tensionet bërthamore, për shembull duke hequr dorë nga testet e planifikuara më parë dhe duke mos rritur gjendjen e negativshmërisë së forcave bërthamore në përgjigje të kërcitjes së dhënëve të Rusisë, tha sekretari amerikan i shtetit. Jo luftëtar, por terrorist. Kështu i përcaktoi zyrtarisht gjykata e lartë ruse, anëtarët e batalionit Azov, një emërtim që mund të ngrejë akuza dhe të jap dënime më të rënda ndaj ushtarëve të Azov, që bën rezistencë të fortë në fabrikën e çelikut dhe që më pas u kapën rob. Vendimi dhënë me kërkesë e prokurorit të përgjithshëm të Rusisë ka hyrë menjëherë në fuqi. Dhjetra burra të Azov tani janë të përgjithshurit e Moskës. Autoritetet ruse kanë hapur çështje penale kundër tyre, të akuzuar për vrasjen e civileve. Ndërkohë, zyrtarët Ukrainës vazhdojnë hetimet për të vërtetuar të vërtetën e lidhje me shpërthimin në burgun pranë Donetskut, ku ndodhen dhjetra të burgosur Ukrainas të luftës të kapur në Rusi pas rënies së Mariupolit. Autoritetet separatiste dhe zyrtarët rusë kanë mohuar përgjegjësinë për shpërthimin që vra 53 të burgosur. Rusia ka hapur gjithashtu një hetim, duke dërguar në vend ngjarje një ekip nga Komiteti i Hetimit, agjencia kryesore e hetimit kriminal në vend. Viti 2022, Italia është vendi më i prekur nga mungesat e personelit në sektorin e turizmit. Sipas një studimi të Këshillit Botëror të Udhëtimeve dhe Turizmit, këtë vit në Itali do të mungojnë 250.000 punëtorë. Një në 6 vende të lira punë nuk do të plotësohet. Situata po prek veçanërisht sektorin e hotelerisë dhe agjencitë e udhëtimit. Në total do të ketë 1.2 milion vende të lira punë në Bashkimin Evropian. 71.000 do të mbeten të pambuluara në Francë. Aviacioni është një nga sektorët më të prekur, me pothuajse 1/3 poste të lira. 128.000 pozicione të zbuluara në Bretërinë e Bashkuar. Restorantët dhe hotelet po përpiqen të gjejnë staf, por qeveria britanike deri më tani ka kundërshtuar ardhjen e punëtorëve të përkohshëm nga jashtë. Një mas shumë miratuar nga vendet të tjera, përfshirë Portugalinë, në term absolut më pak e prekur nga mungesa e personelit. Verë zjarrt, kjo e viti 2022 për Europën. Në pritje të një vale edhe më të nxehtë, në Tulus të Francës bëhet çdo përpjekje për të freskuar klientët në ambientet e jashtme të restoranteve, ndërsa shkalla e mërkurit në termometër vazhdon të ngrihet lart. Temperatura do të jenë edhe më shumë alarmante gjatë valës së tretë, që pritet në ditët në vijim, por shqetësuese do të jenë edhe zjarret që shoqërojnë në çdo rast temperaturat përvoluese. Banorët e shumë vendeve europiane, sidomos ato në zonat e pyllëzuara, ndjehen të pasigurt për jetën dhe pasurinë. Prej më shumë se 2 javësh, Franca, Portugalia, Spanja, Greqia, Italia, Çekia dhe Gjermania kanë ndezur alarmin e kuq dhe shumë departamente kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Zjarret kanë shkatëruar pyje, ullishtë shtëpitë dhe biznese, për një total dëmesh prej disa qindra milion euro. Gruaja Kem Gigandet, Dominik Nikol, bërë kërkes për divorc pas 13 vitesh martes të hënën. Disa muaj pas e në shkroj një marveshje me shumë fotografi me Premier Entertainment. Në dokumentet e gjykatës të siguruara nga TMZ, aktora 37 vjeçare e cilja ndan 3 fëmijë me yllën e Twilight, 39 vjeç, përmendi dallimet e papajtueshme si arsye në ndarjes së tyre. Nëna e 3 fëmijëve po kërkon kujdestarinë për bashkët ligjore dhe fizike të fëmijëve të tyre, Evelyn 13, Reker 9 dhe Armi 6 vjeçare. Ajo po kërkon gjithashtu mbështetje nga bashkëshorti, por do që gjykata të mos lejojë aktorin të marrë mbështetje financiare për saj. Aktori mori pushimin e tij të madh në serialin televiziv The O.C., duke portretizuar djalin e kej-surferit Kevin Volkok nga 2005 deri në 2006. 2 vjet më vonë ai vazhdoi të luante antagonistin James në filmin Twilight të vitit 2008, i cili përpaksa nuk vrau Bella Swan. Kem gjithashtu luajti përballë Christina Aguilera dhe Cher në muzikalin Burlesque në prapaskenë të vitit 2010.
Ndërkohë, Dominik kishte një rol të paraqitur në komedinë horror të vitit 2007 në sipërfaqen. Në llogarinë e tij në Instagram nuk shfaqet asnjë postim dhe nuk po e ndjek Dominik. Ajo gjithashtu duket se ka fshirë pothuajse çdo gjurmë të bashortit të saj të larguar në rrjetet e saj sociale, përveç dy fotove familjare. Ajo nuk po e ndjek më kemën në Instagram. Projektet më të fundit nga Selena Gomez dhe Jake Gyllenhaal dëshmojnë se gjithçka është përsëri e re dhe kur bëhet fjalë për klasikët kinematografik. Së pari, Yli The Only Murders in the Building do të prodhojë një ringjallje të komedisë së vitit 1988, Working Girl, ku luajtën Harrison Ford, Sigourney Weaver dhe Melanie Griffith. Filmi tregon historinë e Tess, një sekretare ambicioze, ideja e zgjuar e biznesit të së cilës është zhvjedhur nga shefi i saj Catherine. Njoftimet për këtë ringjallje nuk janë bërë, por duke parë që Gomez gjithashtu punon si producente në filmin Only Murders, ne jemi optimistë se një qendrim modern ndaj Tess mund të jetë në të ardhmen e saj. Ndërkohë, Gyllenhaal do të luajë në një pamje të riimagjinuar të Roadhouse, filmi i vitit 1989 me Patrick Swayze, Sam Elliott, Kelly Lynch për Prime Video. Komploti original i Roadhouse, i cili tregoi historinë e James Dalton, një gënjeshtar që mbron në një qytet të Missouri nga biznesmeni i dyshimt Brett Leslie, po merr një kthesë moderne për versionin e përditësuar. Roadhouse është një lojë për ne. Jo vetëm që është një thirrje për fansat e originalit, por gjithashtu është një film i madh, argëtues dhe me audiencë të gjerë, tha Jennifer Salt, drejtuese Amazon Studios. Ne jemi të emocionuar të bashkëpunojmë me Joel Deck dhe këtë kast të shkëlqyer të udhëhequr nga Jake Gyllenhaal, dhe që ato të bashkohen për të riimagjinuar filmin klasik MGM si një aventurë të mbushur me aksione për audiencën tonë globale, shtoi Salk. Është sigurt të thuhet se ne po presim me padurim versionet e rinovuara të Working Girl dhe Roadhouse, por shpresojmë që llaku i flokëve të mbetet pas. Manchester City Pep Guardiolës vazhdon punën në merkato për të ndërtuar një skuadër sa më kualitative për sezonin e ardhshëm, ku në mënyrë surprizë gjatorëve të fundit në listën e trajnerit spanjoll ka përfunduar dhe emri mesushor të Juventusit Artur Melo. Sipas disa raportimeve, braziliani, i cili nuk arriti të përshtatej asnjëherë në Serie A dhe me torinezët pas transferimit të bujshëm nga Barcelona, po kërkon një aventurë të re ku City Guardiolës do të ishte një prej alternativave. Guardiola, duke parë dhe karakteristikat e Artur, do të zgjidhet atë si zëvendësuesin e Bernardo Silvës që duket pranë largimit. Formula e transferimit mbetet ende për të diskutuar me Juventusin. Ndonë se këta të fundit do t'i hapnin rrugën e largimit brazilianit dhe në një marrëveshje huazimi. Madje, anglezët për të mos e ndërlikuar as pak çështjen me zonjën e vjetër dhe duke parë emergjencën e tyre në fushë, mësohet se ofron një shërbim kokë me kokë me gjermanin Ilkay Gundogan. Ky i fundit e ka në planet e tij një eksperiencë e re, duke qenë se ka përvenduar thjesht një rezervë luksi dhe padyshim që në Torino, nëse pranon transferimin, Juventusi do t'i garantonte një fanell titullari, nëse përshtatet shpejt.
Ngjarja tragjike në Himar ku humbi jetën një fëmijë nga një oficer policie i papërgjegjshëm është kronike një vrasje të paralajmëruar. Nuk është krimi i parë që ndodh në det për këtë vit. Druajse nuk është as i fundit. Vetëm 24 orë më parë drejtori i përgjithshëm i policisë, nisur nga rastet e mëparshme me anë të një qarkoje, kërkonte më shumë kontroll për gangsterët e detit. Gjëma ndodhin sepse jemi përballë me ndësisë, hëmë sa të kalojë kjo situatë. Të ngasësh gjecki në det duhet të lejohet vetëm në një parametër të caktuar dhe të qartë si për pushuesit ashtu edhe për vozitësit. Të ngasësh gjecki në det duhet të kesh licencë. Nëse publiku beson te policia, nuk ka nevojë për policë shtesë për të kontrolluar dhe verifikuar zbatimin e ligjshmërisë. Mjafton një telefonat të policisë dhe ajo duhet automatikisht të ndërhyjë. Nuk ka nevojë në një vend normal ku së ndon ligji për masa shtesë, aq më pak për masa drastike, për urdhra të rrep, për urdhra për të parë zbatimin e urdhrit, për angazhim maksimal, për aksion për dron edukues apo për më shumë dringjësi. Thjesht gjithsecili të bëjë detyrën e tij dhe detyra nis nga secili prej nesh. Agresori sot është punonjës i policisë me histori jo fort të këndshme në polici dhe për më tepër tenton edhe të largohet nga skena e krimit. Krimin e Himar u krye me skaf. Për të drejtuar skafin duhet kurs 6 mujor dhe patent nga kapitenaria e Durrësit. Është interesant të mësohet se kush është pronari dhe me shumë gjasë në një person me precedent penal. Tre figura krimi nga një oficer policie. E para, drejtim mjeti pa dëshmin përkatëse, e dyta, vrasje nga pakujdesia, dhe e treta, tentativë për të larguar nga vendngjarja. Kjo është policia që nuk duam. Kjo është edhe sfida që nuk po e fiton dot policia. Një polici e shtetit dhe jo e partisë. Një polici që njeh ligjin dhe jo urdhrin. Një polici ku respektohet karriera dhe jo lidhjet e shkurtra me bandat dhe politikën. Nëse vendoset rendi brenda rendit, është më thjesht që të sigurohet rendi dhe qetësia e pushuesve dhe e të gjithëve. Për këtë problemeve të policisë duhet të shohin problemet me veten. Krimet më të mëdha dhe më të rënda ndodhin në sezonin e pushimeve. Dikush humbi jetën për një parkim, dikush për një pse më pe, një tjetër pse muzika është e lartë. Pa respektuar veten dhe jetën në komunitet, nuk mund të ketë rende dhe qetësi. Nuk mund të ketë një polic pranë çdo problemi që del. Nuk mund të ketë një zjarr fikse për çdo zjarr që ndezim. Nëse muzika kthehet në maks për banorët, zgjidhjet teknologjike dhe ligjore sot ekzistojnë. Nëse të krisur me jetski voziti në afërsi të pushuesve, duhet të mjafton një telefonat dhe një shembull i mirë për një pronarin e jetski dhe për vozitin pa leje. Kaq duhet të mjaftoj. Një shembull. Urdhrat dhe masat e marra si konfini pas të vjelit kanë pa aq efekt sa ka urdhri oficerin dhe ushtarët një ditë para lirimit. Siguria në plazhe nuk arrihet me urdhra të datës 1 gusht. Siguria dhe qetësia në plazhe arrihen nëse nuk punohet me aksion, nuk punohet me urdhra të rrep dhe me masa drastike. Si ndodh që është mbushur bregdeti me adoleshentë që pas një minutë përgatitje marrin dhe ngasin motor ujë, sa mjete motorike janë sekuestruar gjatë këtyre viteve, ku janë sot ata që kanë kryer krime me mjete motorike në ujë, sa patenta janë lëshuar dhe nga cili institucion, mbi çfarë bazash dhe përgatitjesh profesionale, sa mjete janë koleduar dhe sa kanë mbetur për shkak të amortizimit, sa pronarë të tyre janë dëshkuar, gjobitur, sa dronë edukues janë ngritur për të parë kontrollin e territorit, sa gjobe janë vënë për prishjet e qetësisë në plazhe dhe kudo. Cilat janë pikat e nxehta në vitet që prodhojnë ngjarje të rënda, çfarë masash janë marrë që të mos përsëriten. Rendi dhe qetësia nuk mund të vijnë vetëm as nga qytetarët dhe as nga policia. Rendi dhe qetësinë garanton një bashkëpunim dhe besim që qytetari duhet të ketë te policia. Besim që është tronditur prej rasteve që nuk është dhe koha dhe vendi për t'i përsëritur. Nëse nuk ndryshon qasja ndaj problemeve, sërish deri në gjëmen e rradhës do të flasim për shkarkime, inspektime, urdhra të rrepta dhe masa shtesë. Sërish do të kemi dy realitete, një në terren dhe tjetrin në shkresat e lajmeve televizive. Lajmi fundit është se drejtori i përgjithshëm ka dhënë urdhër për ngritjen e një grupi të posaçëm për të verifikuar zbatimin e porosive të dhëna nga ai vet. Domethënë policia nuk zbaton porositë të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Në këtë rast ose ikën policia ose ikën drejtori. Të dy nuk mund të bashkëtojnë. Ky stil menaxhimi dhe qasje ndaj problematikës nuk garanton as pak mos përsëritjen e ngjarjeve dhe krimeve të tilla. Thjesht shërbejnë daljes momentale nga situata dhe i ngjan njeriu që fshet me turina nën tapet për të krijuar iluzionin e pastërtisë. Nuk ka asnjë lajm më të keq se sa kur vdes një fëmijë. Sa herë që kanë ngjarje të tilla, të gjithë bëhemi empatik dhe jetojmë me tragjedinë, siç ndodhi sot me vogëlushën që humbi jetën kur një skaf thon se doli jashtë kontrolli, duke i marrë jetën një 7-vjeçare me pushime, në ditën më të gëzuar. Për një fëmijë s'ka asgjë të krahasohet me qëndrimin e det. Ata e duan shumë detin, ndoshta në një botë për rallash sa peshit vet. Ngjarja tragjike e Himarës që e ktheu një vogëlushën në sirien për jetë, ka nga pas një lumë arsye që lidhen me papërgjithshmërinë që është institucionale dhe pasta njërzore. Fillimisht bolë shonë vetën, ne nuk kemi popull i kish, ose jemi i kish sa që janë italianët, grekët, suedezët dhe amerikanët a spanyolët. Çdo popull ka qeverisje, shkolla, modele, artistë, këngëtarë, gazetarë, mësuesë e rini, që ndjek frymën dhe ligjet e vendit të vetë.
popujt bashkëtojnë mes rregullash, ligjesh, policësh, politikanësh, mësuesish e tjerë. Nëse ti je në një medies ku të gjithë veprojnë si duan, ku i kontrollojnë si duan, nuk e mat më ku fillon rregulli. Është vështirë madje të kuptosh çfarë po bëhet gabim, sepse është aq gabim sa jemi mësuar dhe veç krahasime me mjedisët e tjerë na shkon dhe na kujton se jo, nuk bëhet kështu. Bota ka rregulla, siç ka dhe gushti janar. Ka dhe aksident apo tragjedi, se për këtë botë janë të gjithë të mirët e të këqijat. Në fakt, kur vjen puna për kontroll, vetë kontroll, rregulla, disiplinë, Shqipëria ende fatkeqësisht nuk është vendi i duar. Tragjedi ndodhin kudo. Gabime, aksidente të lajthitur kriminal e mendet të sëmura vrasin Evropën e zhvilluar. Në Amerikë pa u thar një palot, një tjetër çmendur po projekton një shkollë fëmijësh që të futet me armë. Në New York një shoqë që jeton atje më tha se nuk e merr dot metron orët e vona, sepse ka shumë të sëmurë në rrugë dhe çdo ditë ka ngjarje të rënda. E po ironike, por ja që në Shqipëri nuk duket të kemi kështu fenomenesh, të paktën jo në masë. Pse? Jemi vend i vogël dhe njerëzit nuk janë as të vetmuar apo të sfiduar nga mbietesa dhe konkurenca e kapitalizmit. Një lloj dembelizmi, apatie ekonomike ku gjithmonë një nga familja mban dhe tjetrën, atë të dobtin. Ai zinxhiri empatik i familjes këtu që ende funksionon. Prodhojmë më pak individë të sëmurë që veprojnë në izolim. Problemi i asaj Shqipërisë që duam të gjithë, dhe ata që e shajnë, dhe ata që i ikin, dhe ata që e mbrojnë, promovojnë dhe ata që me arrogancë apo ignorancë vrasin nga pak çdo ditë. Këta të fundit e shtrydhin si limon duke shijuar pa pikë rregulli bukuritë e saj, liritë, detin, malet dhe sidomos fal mendilecin institucionale. Për ata ky vend është më komod në botë. Për të tjerët që absolutisht janë shumicë, qytetarë të ndershëm e të mirë, është atë që ndonjëherë i kthen vogulushët në sirena, familjet në zi, pushimet në skenë krimi. Atë dhe u është dhimbje, dhimbje, si në poezinë e famshme të Fatos Arabit. Pse është jugu kaq i kritikuar, kaq polarizues? Sa i bukur, bukurisht të çmend, aq nervoz dhe përjashtues për herë më shumë. Pak a shumë të gjithë kemi parë diellin jashtë vendit dhe atje ka më shumë skafe, jate, kroçera, motora ujë, por atje nuk ndodh kaq lehtë gjëma në breg, si tek ne. Para dy javësh isha në palas duke kënaqur me erën e benzinës dhe barishit nga skafe deri në breg. Zero rregulla. Vetëm çmimet janë të menduara mirë me rregullin shumëzoje me 3. Një vest 8000 lekë të vjetra, por që nuk u porosit. Jo parsyje shqiptarët, ata të atë dhejo të kanë praktisur jugun. Jo se nuk e duan, a ishme pak se nuk e meritojnë, pa i sot është një pronë të pasurve dhe fëmijëve të pasurve. Dhe ti e gjen vetën të përjashtuar dhe kur kupton se s'mund të porositësh një vezë për mëngjes të largosh me bindjen se nuk ke dëshirë të kthehesh më. Edhe pse në jug duhet të kthehemi, sepse është deti i të gjithëve për të kanë luftuar të parë tan, jo këta bujësit zengjin të ri. Dhe po, le të ketë zona të shtrenjta, sepse mund të kemi një turizëm elitar, siç duhet dhe më pas të kemi një turizëm të thjeshtë për të gjithë. Asnjë lloj dolce vita nuk justifikon shkelin e rregullave. Krimi nis që nga çmimi një vezë sy, e për të vazhduar më pas me arrogancën që duhet si mënyrë pushimesh, që çon deri në fatalitete. Një ngjarje tragjike është aksidentalisht një moment për të parë realitetin e sy. Shqipëria është një vend i maniçëm për të pushuar. Njerëzit janë të dashur dhe europian. Mes nesh ka bar të keq si kudo, ka trafikantë si në Spanjë, Amerikë dhe Itali. Por Chelsea është i imponimi disa normave që bota ka provuar që zbatohen vetëm në institucione të forta.